Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, përshëndetje të dashur miq, ja ku po vazhdojmë të ritakohemi në kanalin ton të dashur Monitor TV. Fillimisht njëherë shpresoj që të keni kaluar sot një të diel të mbar, një të diel pozitive, të jeni argëtuar sadopak me familjet tuaja, të jeni kënaqur. Dhe unë pran jush me patjetër që po sjell ngjarjet më të fundit, lëvizjet më të fundit nga jeta e artistëve shqiptar. Do dua që këtë të diel të komentoj edhe Mimoza Ahmeti, një personazh që në fakt na mbërtheu për ekrani për një periudhë të gjatë dhe publiku tashmë duan të dinë se çfarë po ndodh me Mimozën, si qëndron fati i saj, ku do të pozicionohet Mimoza dhe pse nuk e kemi Mimozën në një intervistë ekskluzive nga televizioni Vision Plus, aty ku edhe Mimoza ka bërë maksimumin e saj, ka dhënë maksimumin e saj në Ferma VIP. Mimoza Ahmeti kohën e fundit ka përzgjedhur që të jetë më së shumti pranë miqve të saj. Në disa storie kemi parë me Eltoni Lirianin, i cili që në momenti kur është kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për një pushim në Shqipëri, ai ka preferuar që të takon Mimozën, të qëndrojë me Mimozën dhe të kalojnë të dy së bashku momente të bukura, duke e rikujtuar edhe të kaluarën, nostalgjinë në fakt të kaluarës, por Mimoza është parë dukshëm që është rikthyer punës së saj. Nuk është se ka preferuar që të jetë pjesë e medjes, nuk është se ka preferuar që të jetë pjesë e televizionit. Mimoza nuk ka deklaruar që ndoshta ka marrë një ofertë nga televizioni Vision Plus për të qenë pjesë e tyre. Unë në fakt do doja që ta shikoja Mimozën pjesë të televizionit Vision Plus, sepse Ferma VIP e ngriti në piedestalin në të cilin ajo duheshte ndër vite të jetë, por Mimoza, siç duket, ka përzgjedhur që një herë të shijoj momentet e saj. Ka shumë nga ato që pyesin a do të rikthehet Mimoza në media. Unë mendoj që Mimoza duhet të ketë një emisionin e saj në televizion, emision që i përshtatet karakterit dhe natyrës së Mimozës. Gjithmonë për të folur mbi librin, mbi poezin, mbi fjalët e bukura që shkruhen në atë libër. Unë në fakt kështu e shoh Mimozën dhe shpresoj që të jetë në këtë nivel, por deri më tani nuk është se ka ndonjë informacion se ku do të jetë Mimoza, si do të pozicionohet ajo dhe cilat do të jenë synimet e Mimozës për të ardhmen. Thjesht shohim një Mimoza që po shijon momente dhe që po kënaqet me shoqërinë e saj.